gëzohu për çfarë të cjell fati, dhe pastaj gjithë leitmotivi ditës është protest sepse spaku është i tillë dhe i atill. Pra, kjo nuk quhet më strategji. Kjo është krizë. Sepse më shumë Argita mund të thotë, lironi Berishën dhe marrin vend Çaton, do kishte kuptim. Nëse spaku do të ishte nëse Shumira po Çatos, do është pastaj. Nëse spaku do ishte jo procedural me Berishën, për koherencë do duhet ishte jo procedural dhe me drejtorët. Patjetër. Apo jo, kjo është logjika. Po. Po nëse ama ke Berisha kanë gabuar, por ama e kanë drejt tek gjithë drejtorët, ke Velia, ke Olta Gjaçka, ke gjithë tjerët. Po, atëre kjo është jo vetëm thjesht kontradiktor. Po ja, çfarë mesazhi jep ti atij, ti je politikan dhe ti ke këtë qendrim. Jo, një person që nuk e do. Unë jam votuesi në shtëpi. Çfarë mesazhi më jep ti mua? E shef aty dhe thot, "Çi tani, ç'do të më thonë Liron, kush lider opozitës, marrin Gjato." Pra, do të thon këtu është paradoksi, po. Kapçat kapsh. Unë mendoj që kontradikta është natyrë bashkëkuftare politikanë në gjithmonë dhe sikur që ne mundove ta evidentojmë, pa ta nëvizojmë që publiku ta kuptoj sa kontradiktor është njëja për tjetër politikanë, dhe pastaj të zgjedhë çfarë bën më vonë, e ndjej i vetë pas apo nuk i vetë pas. Në këtë rast, Meta apo Maltezi kanë dalë për të protestuar nga gëzimi që më në fund, se sa më shumë spaku të ketë njerëz të goditur, aq më mirë ndjehen. Pra ndjehen se thua se aq mos harro ndonjë gjë që pra unë jam keq, po dhe ti je si unë. Po, po them që edhe këtë 5D-n e ka denoncuar Benedikt Kolliçi, apo po, pak a shumë. E ka denoncuar Berisha, më thonë. Berisha, e, pra do është një sukses. Është një sukses i verbit, i verbit. Zoti Kolliçi ka dalë dhe ka ftuar pak entuziazmin e po. Atyre që erin zorën, duke thënë që në fakt e kanë nxjerr Berisha para 5 vjetë. Nuk e di mirë këtë gjë, ajo është për punën e Gezbarit, po thua, apo për 5D-n. Jo, për 5D u denoncuan në fushat vjetë. Po, në fushat vjetë, po. Okej, dhe praktikisht këta e kanë... A, pa ishë për Olsë, në djetë tjetër gjë. Në këtë dramë në të cilin një gjindet, familje Berisha në këtë rast, kanë një gëzim. Dhe gëzimi është që denoncimet që janë bërë në fushatën e vjeçme, u verifikuan dhe u certifikuan nga spaku. Pra, këta marrin pjesën e certifikimit që këta janë mëkatarë, këta 5D-s, pak të dejnë në këtë fazë. Dhe nga anë atjetër, kur vjen puna të vetja tyre, thonë që jo, jemi ne viktima. Pra, atë të tjerët, këtë shtatë politik që dënohen ose kapin nga spaku janë mëkatarë, kur spaku vjenë në shpinë tonë, atë e ne jemi viktima dhe spaku është i ramës. Pra, kjo mënyrë dy standarde ka bërë këtë gjë që praktikisht si janë darë votat sotë. Pra, është më qasë më moderne dhe më afër të vërtetës, jo e gjithë e vërtetës, se politikani nuk e të asë një gjithë vërtetës, më afër të vërtetës, thotë po, më shikoj, disë është problemi, unë do të japë dyre drejtësisë, më kam dhimbje, se janë kolektë mi, janë njësë mi, por unë nuk e mohoj, që ka një drejtësia... Nuk e mbyllë derë në bashkisë, nuk e mbyllë derë në bashkisë, nuk e mbyllë derë në kryeministrisë, nuk i prandaj edhe në rastin e Ramën edhe në 2011. Po patjetër nuk zbaton edhe vetëm prokurorisë etj. Dhe në rastin e zonës Argita unë mendoj që kjo qasje që ka nuk e rrit po e zvoglon Partinë Demokratike. Pra këto janë skema të vjetra, pavarësisht se Maltezi është një grua inteligjente, skema të vjetra të dy standardeve evidente. Pra kur kap kundështarin tim politik, asa mija bërë qenit, ka vjedhur, ka shqepur, është i poster edhe e meriton. Kura i vjen me tjetën parametri ligjor të kun, atëherë është një drejtësim e rigji e tjetë.